Militantët e shtetit islamik në Siri morën në kontroll qytetin e lashtë Palmira dhe hynë në zonën ku ndodhen rënojat historike. Observatori sirian që monitoron grupin deklaron se ende nuk ka të dhëna për shkatrimin në një artefakti. Nga ana tjetër, qeveria siriane ka pranuar se ka të rrequr trupat proqeveritar nga qyteti. Më parë militantët e ISIS kanë shkatruar zonat e lashta në Irak që datojnë përpara periudhës së Islamit. Mediat shtetërore siriane deklaruan se trupat zyrtar janë të rrequr nga Tadmuri, siç shnihet në kohën moderne Palmira, një trashëgimi kulturore UNESCO-s, pasi u sigurua për evakuimin e pjesës dërmuese të banorëve të tij. Popullsia lokale arrin deri në 70.000 banor, por kohët e fundit ajo shtuar nga zhvendosja e banorëve të zonave të përfshira nga luftimet e ashpra. Observatori sirian për të drejtat e njerëzit deklaroi më tej se mbi 100 ushtarë të trupave qeveritare mbetën të vrarë gjatë natës së përleshjeve në rrethinat e Palmirës. Qindra statuja nga qyteti janë zhvendosur në një vend të sigurt, por monumentet e mëdha nuk mund të zhvendosen. Palmira është e njohur edhe si Venecia e Rërës dhe zë një vend të rëndësishëm në historinë e lindjes së mesme. Ajo ka fituar gradualisht rëndësinë në pushtetin e Romës, derisa në shekullin e 3 të erës së re, sundimtarët e qytetit krijuan mbretërinë e tyre që shtrihej nga Turqia deri në Egjipt.